Si gjithmonë në pjesën e dytë të emisionit kemi të ftuar tana, gjithmonë me tema të ndryshme ku trajtojmë, duke filluar që sot është dita botërore e shkencës dhe pikërisht për këtë ditë shkolla fillore 22 nëntori në Hasanbek kam pasur një organizim të tillë duke ja kushtuar kësaj dite në veçantë bashku me nxënësit ku mësimdhënësit kanë punuar pikërisht për këtë ditë për t'i njoftuar sa më shumë nxënësit me këtë ditë, por edhe të ftuarit të tjerë që kanë qenë prezencë në ata. Dhe këtu me mua në studion kemi të ftuarit përfaqësues nga shkolla fillore 22 nëntoris bashku me drejtoreshën e shkollës Suzana Jakupi si dhe mësimdhënësit e kësaj shkolle. Përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin e Ritmi i ditës. Përshëndetje. Faleminderit që pranua që të jeni pas asaj gjitha asaj pune që keni bërë. Mund të na thoni drejtorisht se si e vlerësoni rëndësinë e organizimit të muajit të shkencave pikërisht në shkollën tuaj, ku edhe ju jeni në një udhëheqëse e asaj shkolle? Po mirëmëngjes edhe një herë dhe faleminderit që ndatë kohë dhe jemi pjesë të emisionit tuaj. Pasi nëntori njëhet si muaji i shkencës, patjetër se neve çdo vit punojmë në këtë drejtim me nxënësit normal. Ishte një organizim jashtëzakonisht në nivel të them të lartë sipas mundësive dhe shkollave normal tona në Republikën e Maqedonisë. Ne u munduam ta ngrisim vetdijen të nxënësit, shkenca të jetë interesante, të mos ta kuptojnë nxënësit se shkenca është vetëm lëndë. Mirë po aty ka eksplorim, aty ka hulumtime, aty ka punime, ka organizime, punë ekipore, kështu që jam shumë e kënaqur nga rezultati i Science and State që organizuam në shkollë, sidomos këtu deshta t'i falenderoj edhe shkolla tjera të cilët na u bashkangjitën në ditën e panairit, të them kështu shkurt të shkencës, shkolla fillore Hasan Prishtina nga Çajiri. Pastaj kishim shkollën fillore Imre Elezi nga Çajiri, Andon Zako Çajupi nga Hotlja dhe Naim Frashëri nga Haraqina. Kanë qenë më thënë edhe shkolla nga komunat tjera. Pasi ftesa ka qenë e hapur. E hapur. Ashtu. Çfarë nënkuptoni me shprehjen superfuqit shkencore? Po shivet ashtu, superfuqit shkencore zakonisht përdoret si një shprehje simbolike që përdoret për të përshkruar aftësitë e veçanta, do me thonë të nxënësit të cilët kanë interesim për këtë lëmi. Për këtë lëmi, pikërisht. Si një ndihmoni nxënësit lidhur me aktivitetet në zhvillimin e mendimit kritik, por edhe krijues tek nxënësit? Po si fillim i ndihmojmë përderisa ju tregojmë shembuj të përditshmërisë, do me thonë, po ashtu ju tregojmë anë të videove, ju tregojmë në lidhje me praktikën të cilën do të shfaqen gjatë gjithë kohës, po ashtu me ndihmën tonë ju ndihmojnë që të shfaqin eksperimente të ndryshme dhe largohen nga ajo edhe lirohen nga vetvetja, do me thonë, nga ajo brenga të cilën e kanë. E kanë, pikërisht. Cilët janë mënyrat më efektive për t'i tërhequr të themi nxënësit për shkencën, për ta bërë për nxënësit shkencën pak më interesante? Po përderisa ju shfaqim më shumë, sepse fëmijët e kanë pak më problematike pjesën teorike, do me thonë në shkencë, përderisa neve atyre ju shfaqim për shembull pjesë praktike ose shembuj, ose për shembull në qoftë se shfaqim eksperimente, video ose lojra shkencore, do me thonë, dhe atëherë për ato bëhet shkenca shumë më interesante dhe tek ata lind interesi më i lartë. Më i lartë. Si bëhet përgatitja e nxënësve për aktivitete të tilla? Po, njerë fillojmë zgjedhim temat që janë më të kapshme për ta. Pastaj hapi i dytë është diskutimi me nxënësit, idetë e tyre që i jipen. Pastaj fillon eksplorimi për eksperimentet, zgjidhet materiali dhe fillojnë punimet. Na gjatë gjithë kohës jemi afër tyre deri në përfundim të eksperimenteve të ndryshme. Sa janë të interesuar të themi nxënësit për të qenë pjesë e shkencës, për të ulumtuar, për të zbuluar ata? Sa është interesimi tek nxënësit? Duke pasur parasysh se kohët të fundit më shumë nxënësit ose edhe të rinjt janë të fokusuar tek pjesa e IT-s, por tek këto shkencat? Po, gjithmonë kur mirën parasysh idetë e tyre, do me thonë e shohin që idetë e tyre po zojnë vend faktikisht në
në shkencë, gjithmonë janë më të interesuar dhe kanë qef të marrin pjesë në ato gjëra. Në ato gjërata. Çfarë kishte konkretisht në këtë panajir? Me çfarë u prezentuan nxënësit e shkollës 22 nëntori? Po, nxënësit u prezentuan me projekte të ndryshme, do të thonë kishte punime shumë interesante, mos i ndaj se cili më i mirë dhe cili ishte më i dobët, se çdo projekt nga nxënësit, çdo punim është i shkëlqyer, do të thonë. Kishte në gjitha lëndet e shkencave, do të thonë, punime të ndryshme. Mirë po, jemi të kënaqur edhe nga shkollat të cilat morën pjesë, sepse edhe ato, do të thonë, ishin me eksperimente interesante, sepse neve në përgjithësi si shkollë kemi qenë të përgatitur në lidhje me lëndën e fizikës dhe biologjisë, me prezantime, me eksperimente të cilat i kanë ndërtuar nxënësit gjatë gjithë kohës bashkarisht me mentorët e tyre. Mirë po, shkollat të cilat i kishin musafire ishte më interesante pak shkaku sepse kishin dhe demonstrime, do të thonë, para publikut. Si motivoni nxënësit që t'jenë pjesë e këtyre projekteve? Thash edhe më herët, shkenca është pak një që sado pak fëmijët ishtin që të interesohen, që të ulumtojnë, që të zbulojnë, po si klasë, do të thonë, dallohen nxënësit se cilët janë më të interesuarit e këta. Si motivoni ju si mësimdhënës? Po, si fillim motivimi fillon përderisa neve i lavdrojmë për punën cilën e kanë bërë ato, përderisa shembull i vlerësojmë gjatë angazhimit të tyre, dhe nga kjo, do të thonë, përderisa ju shfaqim, sepse e ceka edhe më herët fëmijëve, nëse ju shfaqim më shumë praktik, tek ata lind interesi më i madh. Do të thonë, nëse ju shfaqim eksperimente ose lojra shkencore interesante, tek ato lind interesi më i lartë. Normal, edhe vlerësimi që e ceka ndikon shumë tek nxënësi. Duke patur parasysh nga ky panajir, çfarë do të ndanin në një moment më të veçantë? Cili nga ju, cili... Besoj që arsimtari i fizikës i ka eksperimentet më interesante dhe besoj që mund t'i potencon. Kështu, eksperimentet si që ceka, do të thonë, ose momentet më interesante kanë qenë, do të thonë, gjatë prezantimit të ditës së panajirit, nga knatësia duke e parë tek nxënësit, sepse në panajir kishim, do të thonë, edhe nxënës të ciklit të ulët të cilit ishin pjesëmarrës, do të thonë, po ashtu dhe ishin si publik, do të thonë, dhe tek ato ishte një çudi shumë e madhe, sepse nuk e besojshin se shembull kishin për marrë si shembull teleferikun ose lavatriçën të cilën fëmijët e kanë ndërtuar, dhe fëmijët e ciklit të ulët ju vjen diçka çudi se si mund kjo të funksionoj në këtë nivel shumë të ulët, do të thonë në madhësi të vogla, mirë po është funksionale. Mund të themi që kjo pjesa ju ka befasuar më shumti në qoftë edhe juve si mësimdhënës, po nga ana e nxënësve duke e parë atë reagimin e tyre. Po, normal, do të thonë, ka qenë edhe për neve befasuese, sepse pritshmëritë tona kanë qenë pak më të ulta, do të thonë, mirë po me këtë e pomë se nxënësit, do të thonë, kanë kapacitet shumë të lartë. Çfarë do të veçoni edhe ju nga ky panajir? Për mua më interesante ishte ajo pjesa e vulkanit që e kishin ndërtuar nxënësit, dhe kur shpërtheu entuziazmi të nxënësit u shifte te fytyra e tyre, duke e pa atë pjesë, edhe mua më shumë më hapi kurreshti në atë pjesë. Edhe juve si mësimdhënës, do më thënë që nuk na kanë lënë për shtypje, kemi parë edhe ne foto të tilla. Zonja Suzana, na tregoni çfarë do të thotë kjo për shkollën e juaj? Ne e dim që shkolla 22 nëntori gjithmonë ka qenë mund të themi një ndër shkollat më të avancuar, dhe përgatitje të tilla janë gjithmonë organizime, është gjithmonë një ndër shkollat e para që bën kësi lloj organizime. Çfarë do të thotë kjo për juve? Për neve, njerë faleminderit shumë për fjalët e bukura që ja dedikove shkollës. Neve jemi shumë krenar, neve jemi shumë të lumtur. Unë kam një përvojë në lidhje me këtë manifestim të them apo shkenca në skenë. Në vitin 2024 kam përfaqësuar Maqedoninë në Finland, në Turku, kur është mbajt manifestimi në nivel botror,
ku kanë marrë pjesë 50 shtete nga e tërë bota, dhe unë isha me projektin tim ku mora pjesë, dhe thash pse jo edhe ne mund të bëjmë diçka të tillë, pavarësisht thash mjeteve, materialeve, neve ja dolëm, sikur që tha kolegu, prishmëritë tona ishin shumë në nivel më të ullët, mirë po edhe ne vetë u befasuam. Dua të cek edhe një moment të manifestimit ku u kyç edhe arsimtari i artit figurativ, zotri Agim Saiti, i cili organizoi nxënësit dhe në mes, ajo ishte si një pjesë spektakël të them, ku nxënësit vizatuan aty për aty skenën se çka ndodhte në salë, në salën e arsimtarit, dua të them të sportit, neve bëm organizimin e manifestimit. Dhe një gjë që ishte shumë interesante, sepse kishin vizitorë dhe nxënësit të cilët ishin atë ndrim, dhe sikur se një nxirnim prej salës, u interesonte çdo gjë dhe parashtronin pyetje si e bët këtë, si e bët atë, çka do me thonë kjo, sepse për nxënësit e vegjël kishte disa eksperimente të them ose punime, pak më të pakapshme dhe interesimi u ngrit të them edhe në nivel shkollor. Si është bashkëpunimi midis nxënësve dhe mësimdhënësve? Gjithsesi duhet të funksionojë një lidhje e tillë për të pasur, për të arritur deri në një sukses. Cili do të drejtoresha më mirë e di këtë aspekt. E dim që edhe drejtoresha, do që t'je drejtoresha ka tjetë edhe një mësimdhënës edhe pse është drejtoresh. Lidhshmëria ka qenë një lidhshmëri shumë e fortë mes mësimdhënësve, nxënësve, mirë po në këtë rast dua t'i falenderoj edhe prindërit të cilët pa hezituar qëndronin mbrapa fëmijëve të tyre dhe pas arsimtarëve, të cilët edhe në shtëpi u ndihmuan të them në një mënyrë fëmijëve të tyre që të dalin sa më mirë në projektet e tyre. Atëherë mund të na thuani si e kuptuan nxënësit se çfarë do të thotë superfuqia shkencore? Sipas tyre, kuptimi i kësaj gjithë. Nxënësit, do të thonë, tash e kanë kuptuar se në qoftë se bëjnë kërkime, hulumtime edhe arrin deri tek rezultati i një eksperimenti, do të thonë arrin që eksperimenti të jetë funksional, atëherë kjo për ata është një superfuqi, do të thonë. Superfuqi për ato. Ne e dim që unë e ceka dhe më herët që shkolla është një shkollë shumë përparimtare, mund të themi kështu, është e avancuar. Sa i ka në kushtet për të bërë hulumtime të tilla, për të kushtet të themi edhe klasat sa do qoftë duhen mjete laboratorike. Sa është të themi i keni këto mjete si shkollë? Për neve mundohemi të sigurojmë mjete laboratorike, tashti kushtet janë sikur në çdo shkollë, por mundohemi t'ja dalim, pavarësisht ndonjëherë gjërat e vogla i bëjnë gjërat shumë të mëdha. Një krijimtari shumë e vogël mund të ketë një sukses shumë të madh. Do me thonë, pavarësisht nuk do të thotë se çdo gjë është e mjetet, sepse në këtë rast neve në panairin shkencor neve hasëm edhe STEM edukimin, ku kishim riciklim sepse të gjithë punimet ishin të bëra nga materialet recikluese. Do me thonë, nuk përdorën shumë materiale recikluese. Kur jam veç në këtë pjesë, dua të ceki se kishim 2 grupe të nxënësve, të cilët punuan 2 projekte shumë interesante për vajrat motorik, sepse neve bashkëpunojmë me ekofluidin, përshëndetje nga këtu zotri Besnik Ademit, i cili çdo herë na përkrah, dhe nxënësit u paraqitën, hulumtuan vajrat motorik dhe ndotje e ajrit prej vajrave motorik në nivel botror. Kështu që ishin 2 projekte shumë interesante, të cilët ishin si gërshetim i këtij panairi shkencor. Ashtu kemi pas 3 dimensione të ndryshme. Eksperimente shkencore, shkenca në skenë, pastaj kemi pas artin figurativ dhe nga ana tjetër kemi pas dhe hulumtime të them nga ana e nxënësit, të cilët e bën për të aplikuar në organizatën ekofluid. Mund të na thoni se sa ndikojnë organizimet të tilla në procesin e arsimit, në përmirësimin e procesit mësimor?
Po aktivitetet të tilla. ndikojnë shumë sepse përderisa ato kryejnë disa eksperimente, pastaj tek ato lindin pyetje të ndryshme dhe pastaj në pjesën teorike pyesin shembull në qoftë se kanë hasur në ndonjë eksperiment të cilin nuk kanë pasur rezultat, pastaj në mësime në pjesën teorike interesohen, pyesin pse kjo nuk ndodhi në këtë mënyrë, cili është gabimi, çfarë mundemi që të shtojmë, lind interesi shumë më i madh domethënë edhe në pjesën teorike. Edhe gjatë zhvillimit të orëve të mësimit pastaj ndikon ajo shumë pozitivisht. Për shkak se janë më të interesuar që të arrijnë rezultate të ndryshme. Ndjehet ajo edhe në orën e mësimit. Po pas shifat që pas këtyre domethënë panajirit të shkencës është një shtypje e madhe për nxënësit gjatë orëve të mësimit që këtë pjesën e teorisë ta kalojnë pak më ndryshe, se pjesa praktike gjithmonë është më interesante për ta. Çfarë do doni të ndryshoni ose të përmirësoni në vitin e ardhshëm nëse organizoni edhe një panajir të tillë kështu të ngjajshëm? Po besoj, më mirë ishte edhe profesorët universitarë na ndihmojnë në këtë aspekt. Bile ta kemi edhe një laborator aty para nxënësve që të jenë edhe disa eksperimente më interesante ose të themi më të thella, që të duken dhe nxënësit të jenë më të ta kapin më shpejt ose të jenë më të interesuar në atë pjesë. Në atë pjesë. Sikur që tha kolegun do të kisha ndërhyrë sepse me të vërtet kohëve të fundit nxënësit sikur nuk kanë interesim për lëndë shkencore. Kemi dhe probleme me kuadro, e dini në nivel shtetëror, kështu që besojmë se sikur që thash duhet fillojmë prej një pike që ajo pikë pastaj të vazhdohet si një vimë të tje që nxënësit ta ndjekin rrugën e shkencës, sepse kur ta cekesh fjalën shkencë, sikur nxënësit kapin një drojtje, menjëherë të asocion diçka në kosmos, në NASA, edhe sikur thonë se ne nuk mund t'ja arrijmë. Është mjaftueshëm të themi vetëm me këtë ditë ta shënojmë shkencën, lëndën shkencore, që sadopak që t'i bëjmë për nxënësit këto lëndë pak më atraktive. Ashtu. Ajo ishte edhe qëllimi i këtij projekti, të them vetëm ishte ky një projekt i shkollës tonë. Shpresoj që në të ardhmen nxënësit do të vazhdojnë rrugën e hulumtimit shkencor, do të vazhdojnë rrugën e studimit të lëndëve shkencore. Nëse vazhdojmë çdo vit. Mendojmë që nuk është e mjaftueshme një ditë që të shpalosim gjithë këto gjëra. Më shpesh të bëjmë kësi lloj evenimenti që të jenë nxënësit më të interesuar për këto gjëra. Ne dim që në këto lëndë shkencore kemi mungesë të mësimdhënësve, kemi mungesë të kuadrit. Çfarë duhet të bërë në këtë drejtim, pasi që edhe ju jeni arsimtar i lëndës fizikës? Po, shikoni, përderisa neve jemi të angazhuar më shumë që të punojmë me nxënësit, domethënë pika e parë neve mos të hezitojmë, sepse zakonisht tek ne mësimdhënësit ndikon pjesa e humbjes kohës shembull, mirë po nuk duhet të hezitojmë, duhet të përkushtojmë më shumë kohë nxënësve, domethënë që të arrijmë një rezultat më të tjeshëm, domethënë më i mirë, sepse nëse vazhdohet kështu, siç po e shohim në nivel shtetëror, domethënë në shkenca kemi shumë domethënë mangësi, po them kështu, sa i përket pjesës të cilat nuk kemi studenta, kështu që duhet të punohet nga pika fillestare nga ne më shumë edhe të tjetë domethënë në vazhdimsi. A duhet të bëhet të themi lënda pak më atraktive, të themi për nxënësit, jo të ketë vetëm teori, por edhe praktika pak të ndikon tek nxënësit dhe ta bën lëndën pak më atraktive, më interesante për nxënësit? Po normal, në qoftë se largohemi pak nga pjesa teorike dhe i japim më shumë pjesë hapësirës, domethënë praktikës, normal se ndikon më shumë, domethënë se tek nxënësit, e cekëm edhe më herët, mas shumti ato e kanë interesin te pjesa praktike, te eksperimentet, domethënë te lojrat shkencore, te hulumtimet, te kërkimet, domethënë me pa me anë të videove, domethënë demonstrimet ndryshme, ashtu lindin më shumë pyetje, domethënë dhe nga ajo mënyrë edhe tek nxënësit bëhet edhe më interesante shkenca. Shkenca. Cila super fuqi të themi shkencore do doni të shifni tek nxënësit e shkollës suaj në të ardhmen? Ndoshta këmbgulja dhe guximi janë gjanat kryesore që të arrijmë sukses më të madh për nxënësit. Ne e dim që shpeshherë ju si shkollë keni marrë pjesë edhe në gara të ndryshme dhe gjithmonë në shumicën e rasteve keni dalë fitues me rezultate të shkëlqyera nga nxënësit. Çfarë do të thotë edhe kjo për ju?
edhe kjo është diçka normal shumë pozitive, e cila do me thonë feedbackun që e marrin arsimtarët nga rezultatet e nxënësve, normal se edhe kjo është një shtytje që arsimtarët të bënë edhe më kreativ në këtë drejtim, pa tjetër, sepse shkenca tani nuk është shkenca vetëm që tha kolegu, vetëm të themi teori. Nxënësi duhet ta dinë se shkenca është edhe lojë, sepse mund të jetë edhe lojë ku përmes një lojës nxënësi arrin deri te diçka pa tjetër. Dhe nxënësi çka do që të bën, çka do që të krijon, çka do që të hulumton është shumë e mirë, pavarësisht rezultati final është pozitiv, është e saktë apo nuk është e saktë. Mjafton nxitja, sepse pastaj ai kur ty në atë, si të them, në atë botën e hulumtimit, në botën e shkencës, ai vetiu pastaj do të hulumton. Dhe pyetja e parë që ishte pas manifestimit shkencor që e kishim, o do të vazhdojmë edhe më tutja apo mbaroj me kaq. Normal se ne i them ne nuk arsimtarët u thanë nxënësve ne nuk mbarojmë me kaq, ju vetëm vazhdoni në këtë mënyrë, ne prap do të bëjmë panajër, nuk është panajiri i parë dhe i fundit, ne do të vazhdojmë me panajër. Çfarë morët ju nga ky panajër? Do të thonë edhe ju si mësimdhënës. Po, sigurisht se morën atë pjesën kryesore, do të thonë interesimin e tyre, do të thonë se e pam edhe neve se fëmijët kanë interes, do të thonë e nxjerrëm thelbin nga fëmijët sepse kanë aftësi për të punuar ato, do të thonë nga diçka e vogël, siç e cekë edhe drejtoresha, mund të lindë diçka më e madhe, do të thonë dhe e pam se kapaciteti i tyre është shumë i lartë dhe për neve kjo është gjëja më kryesore. Zbuluat edhe ndonjë talent të ri aty? Po, në matematikë ishte interesant shumë. Në matematikë? Cila ishte ajo gjëja më interesante? Po, besoj me nxënësit kemi punuar disa detyra ose disa hulumtime. Interesante ishte numri magjik 1089 që nxënësit e bën dhe gjetja e numrave duke mos e pa numrin aty në tabelë. Dhe kjo ka qenë një ndër ashtu. Ndoshta shpesh herë hasim në panajire të tilla zbulojmë edhe nxënësit që kanë talente në ndonjë fushë të caktuar, në ndonjë lëndë të caktuar. Kishit një rast të tillë në këtë panajir ju, përveç lëndës së matematikës? Po, kishim raste Fëmijët e vegjël ku fëmijët e vegjël ishte shumë interesant, sepse një fëmijë tha mund ta zgjedh një detyrë, ishte ashtu, i cili nuk ishte pjesë e panajirit, do me thonë nuk u paraqit nxënësi që të jetë pjesë me mësuesen, thonë dua ta zgjedhë një detyrë, unë mblodhem të gjithë aq bukur e zgjedhja atë detyrë. Aq interesante ishte një nxënës vetëm klasa e dytë. Ishte pjesë e panajirit aty? Ishte me prindin aty Ishte me prindin për të parë fasitor. Tha unë du të zgjedhë detyrë, urdhënos zgjedhë, do me thonë gjithçka ka qenë e lejuar nga ana e nxënësve. Ishte spontane ajo pjesë. Asgjë nuk ka qenë edhe nga ana arsimtarëve kur kanë treguar nxënësi se ne do të kemi një panaj shkencor, gjithçka ka qenë në vullnetin e nxënësit. Ku nxënësi e sheh veten më shumë, me atë lëmi do të mirët ose të themi me atë. Sa është bashkëpunimi mes nxënësve dhe mësimdhënësve për organizime të tilla dhe sa keni përkraje të themi edhe nga prindërit? Po, si fillim përkraja nga prindërit ka qenë, do me thonë, dhe kërkojmë që në vazhdim si tjese më e lartë, se unë po ndërhi pak, po ndryshoj pak, shkaku se në lëndën e fizikës, shembull, neve na kërkohet për punime të ndryshme më shumë të na nevojitën elektromotor, ku çdo sen ka qenë pjesë e reciklimit, do me thonë, dhe gjetja e tyre ka qenë problemi më i madh, mirë po me ndihmesën e prindërve kemi arritur deri në një rezultat përfundimtar. Mirë po që tjesën e vazhdimsi, do me thonë ndihmesa e prindërve ndaj fëmijëve ende më e lartë, kishim me pas rezultate ende më të mira, do me thonë, sepse shumë fëmijë kanë dashur që të krijojnë, kanë pasur ide të ndryshme, mirë po neve si fillim kërkesën e kemi pasur nga nxënësit, do të thonë që të jetë gjithçka recikluese, do të thonë që mos të përdorim mjete të gatshme, mjete të reja, mirë po çdo sen të jetë recikluese, që ta shohim nga baza, nga themeli i tyre të nxjerrin diçka, do të thonë se cili është kapaciteti i tyre. Mund të na thoni se sa ka ndryshuar shkenca ndër vite?
Do më thonë, tani duke pasur parasysh gjenerat pas gjenerate, sa e kanë më të kuptueshme, por edhe sa kanë ndryshuar. Po shikoni, ka ndryshuar shumë sepse më herët, do më thonë, po e marrë si shembull si mësimdhënës të cilët kanë qenë më herët, do më thonë, përderisa kemi mësuar në shkencë, në lëndet shkencore, do më thonë, kemi pasur pjesë praktike, mirë po kemi pasur shkaku kushteve, do më thonë, shumë eksperimente më të vogla, nuk kemi pasur demonstrime, ose nuk kemi pasur me anë të projektorit, si që punojmë tash, me ju shfaq edhe video, tash do me thonë, në momentet të cilet ju shfaqin video, lind shumë më shumë interesi dhe shohim se është një ndryshim shumë më i madh. Më i madh. Ndoshta gjëja më pozitive në këtë aspekt është se ne tash po e ndërlidhim këto gjëra, domethënë të shkencës me jetën e përditshme, që nxënësit ta shohin që shkenca është kudo, në ushqim, në sport, në klasë, kudo që gjenden është lidhet me shkencë. Edhe ajo t'i shtyj edhe ata të jenë më të interesuar në këtë aspekt. Në këtë aspekt. Dhe në fund, çfarë mesazhi do t'ju jepni nxënësve të cilët hezitojnë të merren me shkencë, nga ju të tre, cili do t'ishte mesazhi? Filloj me zonjën Suzana. Mesazhi im do t'jetë kjo, nxënës jeni të mrekullueshëm, keni qenë të mrekullueshëm, do t'jeni të mrekullueshëm, vazhdoni mos e lëni rrugën e kërkimit, hulumtimit. Mesazhi im kish me qenë nxënës, jeni të shkëlqyeshëm, do më thonë, mirë po kisha desh me ju thonë, edhe nëse gaboni, mos hezitoni, provoni prap, hulumtoni, sepse nga gjëra të vogla lindin ide të mëdha. Se ndoshta edhe nga gabimet ne mësojmë. Normal nga gabimet. Gjithmonë. Po unë mendoj që shkenca nuk është e rëndë, vetëm se është e fshehtë. Ata duhet të bëjnë kërkime dhe pyetje dhe ata gjithmonë do ta kenë shkencën në afër tyre. Në afër tyre. Ju faleminderit shumë edhe një herë që ishit pjesë e emisionit Ritmi i ditës. Shpresojmë se me projekte të tilla dhe aktivitete të tilla do ju kemi përsëri në studio. Gjithmonë siç e theka në fillim, shkolla 22 nëntori është mjaft aktive në shumë punë që punoni me nxënës dhe është një ndër shkolla që unë mund të them lirshëm që kam vizituar shpesh herë atë shkollë dhe kam parë ngjarje nga afër. Ju faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve.